Pisha e borës së ditëve të fundit ka rrëzuar një pjesë të çatis së Hanit të Gjelit, monument kulturë kategorisë së parë. Hani është pjesë e ansamblit të pazarit të vjetër të Korçës, që vetëm pak vite më parë ju nështuar rikonstruksionit të plot. Ashtu si në të 120 dyqanit dhe në hanet e këtij pazari, edhe në Hanin e Gjelit, ndërhyjet kanë qenë në të gjitha fasadat, dy erë dritare dhe në çati. Nëse me objektet e tjera të ansamblit të këtij pazari, pronarët kanë treguar interes për zhvillimin e tyre, siç ka ndodhur me pronarët e ndërtesave të tjera, të cilët zhvillimin e dyqaneve dhe haneve kanë përfituar grande nga ana e qeverisë. Një gjë e tillë, sipas drejtorit rajonal të trashëgimisë kulturore Gjergji Koki, nuk ka ndodhur me Hanin e Gjelit, pasi mes të tjerave pronarët kanë konflikte pronësie, zgjidhje të cilën e kanë kërkuar në gjykatë. Në kushte të tilla, ndërtesa së cilësuar monument kulture gjatë 4 viteve janë vjedhur dy herë dritare e dëmtuar deri në strukturën ndërtimore. Dëmtimi i fundit ka ardhur nga fenomene natyrore, duke shkatruar përfundimisht çatin e Hanit 200 vjeçar. Gjithnjë sipas Kokit, nga ana e drejtorisë ka pasur her pas here denoncime në polici për rastet. Si pasojë gjithë, do thoja, mvidhjes të gjithë materialeve përbërëse të muraturës, të elementeve çatis, elementeve durit, të elementeve vertikale të shkarkimeve, ka sjellë këtë lloj degradimi, pra mungesa e elementeve të shkarkimit, mungesa e çatis dhe pesha e dëborës të rënë gjatë ditëve të fundit ka sjellë degradimin dhe çdimin e një pjesë shumë të madhe të Hanit të Gjelit. Kjo mungesë, do thoja, vullneti e pronarëve apo dhe vëmendje pronarëve dhe përgjegjësia e pronarëve, cilët duhet të paktën pajtonin një person për ta ruajtur ose për ta vënë në ruajtje qoftë edhe personale këtë investim, ka sjell degradimin dhe ka sjell këtë situatë në cilën ka qenë pazari për gati 30 vite, derisa shkryer dhe investimi i madh në këtë saj. Gjithë ansambli pazarit është rrjedhuar dhe është vënë në funksion, ju e shikni dhe vetëm me kamerën tuaj që këtu gëlon jeta, pra është nga sajtet më të vizituara dhe vlera e pronës është shumë e lartë sot në raport me atë që ka qenë para 4 vitesh. Është e vetmja do thoja un han ku është miratuar dhe një projekt restaurimi në vitin 2017 nga një investitor i cili ka paraqitur një projekt në Këshillin Kombëtar të Restaurimit, ku është miratuar rrjedhimi i pjesës të vjetër të hanit dhe një pjesë të re e cila do parashikohet të rindërtohej në rënorat e pjesës të kaluar, por për shkak të konfliktit pronësie e thash pak më parë, ka sjellë këtë degradimi dhe këtë situatë. Pazari i vjetër i Korçës si ka fillesa dikur e vitit 1496, atëherë kur edhe qyteti i Korçës fillon të funksionojë si qendër administrative.